Ja, dhe gjithë shkojmë në Gjermani, dhe Gjermanët dhe Italianët i kemi pas pushtus. Ama me valigje për shkojmë dhe me autobusan dhe pra. Gjithmonë bëhet ajo propaganda e vëndeve fqinje serbe dhe greke. Sepse unë e shofë në vëndi ku jam lindur dhe jam rritur në Shqipëri. Për 50 vit kemi 100 filma kundër Gjermanis, Italis, Turqis, dhe një film nuk e ka bërë në kohën Verozhës, për masakrat serbe ndaj shqiptarëve dhe për masakrat grekëve ndaj shqiptarëve, se ato na kanë pushuar, na kanë pra 50 vite sistemi i Verozhës na nxiti urrejtë kundër Turqisë, Gjermanisë, Italisë. Kur fqinjet tan Serbia dhe kjo duhet t'i japi shpjegime. Pse? Pra dhe një është propagandë e fqinjve tan, Serbia, dihet slavët dhe Greqia që kanë mashat e tyre brenda sistemit, flas gjithmonë për Shqipërinë, po ndoshta dhe në Maqedoninë dhe në Kosovë që nxisin këto punë. Pra na kanë vrarë, na kanë prerë. Po, hajde ti hapim letrën se na kanë vrarë, na kanë prerë. Kur ishte zhvillimi më i madh i shqiptarëve në Perëndinë Osmane? Kur u bë zhvillimi i shqiptarëve që bënin tregti në të gjithë rajonin e Ballkanit e kanë pas shqiptarë tregtin, sidomos pjesa e çamrisë të gjitha. Ne shikojmë gjërat me dokumenta reale, jo dokumenta shtetëror, jo histori shtetërore që mësojmë në shkollë fëmia. Po, por shkolla në gjuhën shqipe nuk e pasur. Nuk. A do ta ngjoshë 3 minuta për punën e shkollave se shumë gjë. Atëte. Vetëm gjoni dhe sigurisht që kam një përgjigje, po duhet do ja lejoni. Do të mësoni pak. Ajo ra kur Katerina e Madhe fitovi luftën ndaj Osmanëve në vitin 1780. Dhe në 83-shin Katerina e Madhe, meqenëse nënshtrovi Turqinë dhe vuri kush? Rusia nuk pagonte asnjë rus, asnjë slav të tim taksat në Perëndrinë Osmane 1. Të gjithë ortodoksit e krishterë, nga toka e shenjtë, deri në selin e shenjtë, përveç shqiptarëve që ne kishim kishë ortodokse, i merr në mbrojtje Rusia mëm. Të tjerë popull pa identitet fetar, si ishim ne shqiptarë, tasim për ortodokse dhe katolikët, po. Do asimilohen. Të hapin shkolla. Vlehe, bulgare, greke, këto, Katerina e Madhe dhe Turqia në shkrodhi. Pse në shkrodhi? Se u mund, humbi luftën. Kjo është bërë në kohën e Katerinës Madhe, prandaj duhet i shikoni. 2. Sa ndërgjegje kishin shqiptarë për mësu në shkolla që të hapin shkolla? A mund më thoni? Se ne thoni, s'kemi shkolla, pa, kishëm sus. E kryon, ndërgjegje, kryon. Dhe ata që kishin ndërgjegje, dhe ata që kishin ndërgjegje, ishin që të gjithë shqiptarë që ishin shkolluar në shkollat greke dhe fetarë, priftrin. Nga Negovani, e nga tjetë, duhet të shkofi një historinë më shumë, jo shkolla së në landë, hapin dokumentat, kush ishte rrjedhja, ishte Rusia jo, dhe shtetet Slave, dhe Greqia, dhe Polonia, dhe shtetet që ishin në pushtimin Osman, ishin rusët. Ndëgjoj, Arben, që, une... Se shtetet, pa diskutim që diplomacit dhe mardhënjët me shteteve duhet janë dhe duhet t'jenë mira. Po, kemi pasur 500 vite, kemi jetuar bashkë, nuk mund bëhen ato mohon gjërat. Po, dikush e quam pushtus për Perëndrinë Osmane. Jo, ai ka qenë pushtim. Kur them dikush ke historian që. Nëse tym të histori, duhet nxjerrim dokumentat. Ai quhet pushtim. Pa patjetër, por duhet shikojmë rrethana, kohën, sepse disa vende që ne quajmë toka tona shqiptare, Turqia i apo Osmanët i kanë marrë nga Venediku dhe i kanë marrë nga Serbia, se ne shqiptarët fshehim atë historinë 700 vjeçare që slavët na kanë pushtuar neve. Dhe ne asnjëherë nuk flasim që serbët me 300 vite pushtim, troje shqiptare i çun toponime deri në Nathin. Dhe ende ne kemi ato toponime të shumë, ose shikojmë krahasime, do shikojmë ku ka ndodhur koha, sepse flasim në kohë të ndryshme konceptet, kontekstet historike. Po kontekst historik. Pra, kur ka marrë Turqia, disa troje shqiptare ja ka marrë Venedikut, shqiptarët ishin të pushtuar nga Venediku, anë nga Çamëria poshtë. Do të shikojmë kështu. Kur ka marrë disa troje tjera Turqia në atë kohë veri, shqiptarët ishin në zgjedhjen serbe. Do t'i shikojmë që gjërat më shumë historik. Por, për fatë keq, profesarët tanë shqiptar, historian, qoftë në Jugoslavi, apo në Shqipëri, kanë qenë të ndikuar nga literatura greke, serbe dhe ruse. Edhe nga vetë sistemi komunistë. Dhe, po ja u them dhe këtë gjë, që një historian nga Prishtina, po ja fakta, në vitet 80 e qonë Udba, shqiptar për Prishtine, historian, të studioj në Selanik. Shqiptar dhe i kur vjen mas 10 vitëve studime, në nëzirë 2-3 libra që shqiptarët janë cili, ardhas... Cili historian është ai? Është ndjerë tani, nuk... Shkëllgjën Raqa. E qovi hapni ato kartelat, e gjerë kartelat ati në mes Selaniku dhe kanë zirë dy libra që Shqiptarë janë ardhacak në Greqi. Po si, kur flasim për troje Shqiptarë në Greqi, si që kemi në ardhacak në shekullin 14 dhe shekullin 15 në Greqi, pra, po nëse të hymë kontekstit historik, duhet të jemi shumë të kujdeshme. Ka histori shtetërore dhe histori akademike, që nuk të falë. Pra duhet të hapim gjërat realisht. Jo rasisht disa historian avancohen me direktiva shtetërore për të fshehur të vërtetën. Prandaj duhet jemi pak i çik të kujdesshëm sepse jo rastësisht kemi pasur rreth 30 kryeministra
Në Turqi, në perandorinë Osmane. Dhe, ajo që është më kryesore, pashallarët që ishin në perandorinë Osmane ishin shqiptarët, dhe t'ja ninës dhe vëndet e tjera. Dakor, mirë, okej, po...